Përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë. Pas të nxorra njoftim kujt t'i bëj review në makinën TikTok, më përgjigj Genci direkt, edhe ja ku jemi. Do bëjmë review Golfin e vet, Golf V GTI i 2006-s, më duket, se di dhe nga funi do e qartësoj. Është me 4 dyrë, to kanë edhe me 3 dyrë, me 3 dyrë ose me 5, 3 porta ose 5 porta, kjo është versioni me 5 porta. I zi, DSG GTI, i bukur është standard GTI, po përgjithësi unë kanë pas pëlqyer për këtë Golfat 5 edhe GTI është si versioni më i lartë i Golfit 5 bashkë me 32-shi. Është makinë e përhapme, po përgjithësi është motor 1.9 shnaft ose 2 shnaft. GTI-t janë pak më të rralla, se kanë edhe konsum më të lartë, po për çuna të ri të ishte ndër zgjedhjet më të mira, edhe Genci çunë i ri është, edhe du ta përshëndes. Ta shohim edhe nga mrena, to janë sedilet e GTI-s, që është si tip omazhi për GTI-t e para, Golfin e parë, ka të njëjtën formë, ka ata kuadratet e sedilet si Golfet e parë GTI. Kjo është DSG, kjo është dual clutch, e ka me doppio freksion, kjo është me marshën timon, 6 marshë është, kilometrazh deri në 300, pa normal që nuk i ka paq. Kjo është me navigator me klima automatike, nuk është me sendili me ngroje. Tu ka ISP-n edhe atë të gomave të fryme presioni, pas ka dhe AUX. Kamion DSG, si që tham, ka pas edhe opcion me 6 marshë manual, po kjo është versioni automat. Mrena është Golf, si gjithë Golfat e tjerë pak a shumë, vetëm ajo forma sedileve është pak më sportive. Tani shohim edhe mrapa, a ka hapësirë. Vazhdon ajo forma e atyne kuadrate ke sendilet. Unë jam 1.86 edhe mund të rri disi rehat këtu. Më prekin komët pak gjunjt për para, po nuk është keq. Ka edhe këte kondicionerit aty, nuk e ka individual, po ka që i vjajri mrapa. Shohim edhe bagazhin. Edhe bagazhi për llojin e makinës si bollshëm duket. Genci ka vu këtë gomën në rezervë aty, po ka hapësirë po të mos edhe. Tani shohim edhe motorin, që është pjesa kryesore e kësaj makine. Ky është motori 2004 piston FSI E113, që ka 200 kuj fuqi edhe 280 Nm/m. Versionet e më vonshme, më duket nga 2008, kanë pas modelin e ri të 2000-shit EA888, po njëtën fuqi ka pas pak a shumë, kurse kanë qenë një 30 year edition, ka pas një 30 kuaj më shumë ai. Është motor i fuqishëm, edhe Genci i ka heq rezonatorët e katalizatorët e Golfit vet, edhe ka edhe goxha zhurmë të bukur, më e fortë se standardja, siç do e ngjojmë edhe këtu. Tani do e marrim edhe për i xhiro të shkurtër, ta shohim si është necje. E konfirmova edhe me Gencin, do me thonë që ishte 2006-s, në fillim thash 2005-2006, si isha i sigurt, e 2006-s është. Është me 280.000 kilometra, nuk janë pak, po është e majtme, do me thonë me libër shërbime që ka. Të dhe motora është përgjithësi, ka një qik qef hargjimin e vajt, edhe gjitha për përjashtim hargjeni qik. Po, që se ja bë shërbimet në kohët gjitha, zgjasin normal edhe kanë potencial për fuqi, mund t'i shtosh. Tani ta shohim sa ecën kjo kështu, pa jashtu. Edhe pse motor vetëm 2 mish,
ecën goxha shpejt, edhe përgjigjet kur jep gaz, ka akselerimin e ka mirë. Plus që edhe zhurmën e bot bukur kur jetuat shpejt. Kthesa është e mirë, kaq pak kthesa sa kishte këtu. Unë s'kisha provu në herë, 5 GTI do me thonë, që 2000 isha nafte 1.9 qa plot, po ka diferencë, ka gjatë madhe të shpejtësi, përgjigjet shumë mirë. Edhe pse motor turbo është, po nuk dallosh shumë që turbo lag në përgjigje. Normale, ku rritet boosti pastaj ka më shumë fuqi se sa ja ve komën, po prap është shumë mirë, shumë mirë. Timonin e ka precis edhe ka feedback, manovrues me mirë, e nez në herë ESP-n, se është me diferencial para edhe ka në herë torque steer, që se jep shumë gaz në kthesa. Pastaj kështu normal amortizimi është pak më sportiv se golfet e thjesht, edhe i dallo pak të rrugët e prishme, po prap nuk është keq. E menaxhueshme është për rrugë Shqipërie, po duhet me ecë pak ngadalë te këto pjesët si kjo këtu, edhe kalo pa probleme. Tashi më kanë kritikuar që ti vetëm thu shumë e mirë për gjitha makinat, shumë e mirë kjo, shumë e mirë ajo. Edhe kam vendos normalisht që i dëgjoj kritikat edhe më boni sa më shumë. Unë amator jam këtë pjesë edhe sa më shumë qef kam të përmirësohem e të kryoj kontent më të mirë. Kështu që nga tashi do filloj të jem më kritik edhe t'i analizoj pak më shumë makinat, mos të them edhe me mirë e mirë. Për shembull, për këtë Golfin 5, po i bëj krahasim edhe të shkurtër me rivalet e vet. Kohën kur ka qenë, ka pas rival Honda Civic Type R, ka pas Ford Focus ST. Ford Focus për shembull ka pas më shumë fuqi, ka qenë 2.5 5 pistonç, turbo, e ka pas diku te 225 ku e fuqi. Ja të kthehemi mbrapa se nuk i njohim më rrugët tani në vazhdim. Do me thonë Fordi ka qenë më i shpejt, më i fuqishëm se GTI-a. Pastaj rivali tjetër, më kryesor edhe që ishte zgjedhja ime në këtë grup makinash, është BMW seria 1, 130 benzinë. Ai ka qenë motor 6 pistonç, edhe shumë sportive, me diferencial mrapa, e vetmja nga kjo kategori me diferencial mrapa, edhe më shpejt në pistë, më shpejt pothuajse në gjitha gjonat. Pastaj edhe Honda Civic Type R, ajo motor 2000 me aspirim, në fakt, torque ka pas më pak, po si ku e fuqi 200-201 ka pas, edhe kjo është me turbo, po 2000, njëtën i lloj kuajt fuqi, nuk bë shumë sens, po prap më shpejt ka qenë vit drejt paktën se Honda. Nëse si motor ka pas potencial edhe për modifikime, kështu aftermarket ka pas që e kanë shumë më shumë fuqi se kaq. Nuk është përveç pjesës së dileve dhe timonit, nuk është se dallo që i në makinë mod veçantë, pse është GTI, plus që shumë veta i kanë bërë dhe me look edhe pse si kanë GTI fare. Konsumin e ka shumë të lartë, motor 2000 benzin, po harxho shumë, edhe për atë fuqi që ka dhe makinë e vogël që është, tepër i lartë, prandaj shumica kanë marrë opsionet naftë. Është 2000 naftë fakt, GTD-ja, ka torque më shumë se kjo, ka 350 Newton duket ose më shumë. Ai është 170 kuaj edhe ai është opsioni mirë, se ka konsum më të ulët. Pastaj është edhe R32-shi, 3.2 VR6, ai ka 250 kuaj fuqi edhe 320 Nm/m më zb, ai është edhe 4Motion që 4x4. Në disa pjesë është më i shpejt, po krahasu me atë versionin që është GTI, për që është bërë për 30 vjetorin, që ka 30 kuaj fuqi më shumë. Shumë testime kanë treguar që është më i shpejt ai se sa R32-shi.
Tashi, si makinë për çuna të ri ose për njerëz që janë të apasionuar për makina, se që të marrësh si GTI, thash ka kostot për ta marrë janë më të larta si Golf 5 1.9 TDI për shembull, ose 2 TDI, kështu që duhet i kesh qef makinat, po prap për mendimin tim është më mirë Golf 5 GTI se sa i Evo 220 që E-klas ose C-klas 220 snaf. Për çuna të ri është shumë më mirë, më sportiv Golf 5 benzin GTI. Edhe tani përgjithsisht mungojnë këto pjesa e makinave tamam sportive, jemi shumë të fokusuar te pjesa e luksit më shumë, edhe nuk para shef shumë makina siç i shef gjithë botën që sa të lën Cupra për shembull, Ford Fiesta ST ose Focus ST, nuk i shef shumë, ose Honda Civic Type R. Përgjithsisht është punë vetëm me E-klasa, C-klasa, që s'janë makina sportive, po preferohen nga shumica për shkak se i ofrojnë në thonjza të gjitha, edhe luksin edhe shpejtësinë. Po janë makina të rënda, janë makina për rrugë gjatë, nuk t'japin ne lloj ndjesie në ecje. Gjithsesi, shpresoj t'ju ketë pëlqyer ky review i këtij Golf 5-s, i cili është edhe në shitje, siç më thotë edhe Genci, ka qef vazhdoj projekt tjetër, kështu që do më shit. Nëse besoj do t'i lej kontaktet e kush doje mund t'i shkruaj vetë. E falenderoj Gencin për mundësinë që më dha me review makinës vet. Ju falenderoj edhe ju gjithëve që na ndoqët, edhe duke ju kërkuar ndjes edhe për zërin se kam qenë pak si pa qef, gëzuar festat e Krishtlindjet dhe vitin e ri, edhe shifemi në video të vazhdim.